Qyteti Gjirokastrës mban rekord për shifrat e larta të prekurve me COVID në Shqipëri, e megjithatë duket se as institucionet shtetërore nuk janë të përgjegjshëm për zbatimin e protokollit të sigurisë. Në poliklinikën e Spitalit Rajonal Omer Nishani, rada e qytetarëve që presin për të marrë shërbim shëndetësor është e normave të lejuara nga protokolli anti-COVID. Në hyrje të spitalit është vendosur një punonjë sigurie, i cili lejon të hyjë vetëm një pacient edhe pse këta të fundit që po presin radhën janë për shërbime të ndryshme, të cilat i marrin në ambiente të ndryshme. Kjo metodë pune nga ana autoriteteve spitalore ka shtuar radhët në hyrje të poliklinikës ku vetë qytetarët përpiqen të marrin masa me maska të vendosura dhe dezinfektant me vete, por për grumbullimin situata është e pashmangshme, pasi secili dëshiron të marrë shërbimin sa më shpejt, duke pritur në radhë. Pacientët e ardhur nga zonat përreth Gjirokastrës shprehen të indignuar për orarin e gjatë të pritjes në hyrje të poliklinikës dhe për rrezikun që u kanoset nga pandemia për shkak të grumbullimit. Po dojmë në një orë e mos ne. Po qa jemi? Për grafi, për heko. Po ka shumë njërës janë, tu keni frikë nga pandemija? Po kemi, po qa të bejmë, më të jemi nga larë. Zone e përmetit shatrave. Kemi ardhë gjë në tetja, një hynë, një delë, asë punë bejmë asë, që mbejmë këtu. Sorolate. Shemi nga përmeti, edhe me fugon e përmeti. Po qa jemi? E jemi për grafi, për burë. Po frikë kemi ja me alkohole, me maska, kemi frikë, po s'kemi që bëjmë me kejtë qatë të duro. Në të jora të prejtë për lëshë. Për qëfar jeni, qëfar do? Ja, së moshë. Qëfar do bëni këtu, qëfar shërbimi? Në bëj për më shkritë. Grafi? E. Po keni frikë që ka ka shumë njerës këtu, keni frikë? Po frikë, nuk është halit e frikë, a unë si ndroj dotë. Nuk që ndroj dotë, nuk po vjen rada, nuk që ndroj dotë dikja. Gjirokastra vazhdon të mbajë vendin e parë të prekurve me COVID, raste këto që rriten dita ditës jo vetëm për shkak të papërgjegjshmërisë së disa individëve, por kryesisht edhe për shkak të neglizhencës së institucioneve shtetërore.